përfundoi me sukses në Korçë festa madhështore e birrës, ku për 5 natë me radhë turistë vendas dhe të huaj u argëtuan me birrën Korça dhe muzikë të zgjedhur në qytetin e bukur juglindor. Nata e fundit e festës së birrës finalizoi atë suksesin e jashtëzakonshëm të birrës Korça. Në këtë edicion të 18, çdo turist vendas dhe i huaj u surprizua nga shija më e re e lançuar në treg, Gold by Korça. Shifrat rekord të shitjeve të Gold by Korça në 14 stendat e terminalit janë një dëshmi e qartë e popularitetit që ajo krijoi shumë shpejt. Kryetari i Bashkisë së Korçës, Sotiraq Filo, konfirmoi suksesin e birrës Korça gjatë 5 natëve, e cila ishte kryefjala e festës. Kanë qenë 5 natë që mbyllen sot me një atmosferë të jashtëzakonshme, me një pjesëmarrje masive dhe besoj të gjithë janë kënaqur. Bira Korça është patyshim një pjesëmarrësve më të rëndësishme në këtë festë. Bira e qytetit tonë, të cilën ne shijojmë me kënaqësi dhe edhe bira e fundit, bira Gold, është e jashtëzakonshme. Bira Korça dhe erisia e saj më e fundit, Gold by Korça, u porosit dhe u pëlqye nga të gjithë pjesëmarrësit e festës dhe ishte e padiskutueshme në çdo tavolinë. Nën kryetarja e bashkisë, Venile Themeli, tregoi entuziazëm për suksesin e mbretëreshës së birrës së parë shqiptare, birrës Korça. Bën një veçanti edhe brendet e reja që birat kanë prezentuar. Unë jam shumë e kënaqur që bira Korça, prej së cilës edhe festa mori shkak në fakt, sepse arsyeja pse ne organizojmë në Korçë është sepse në Korçë është prodhuar e para birë shqiptare që është bira Korça. Dhe më vjen mirë që mbretresha jonë së bashku me birat e tjera janë bërë pjesë për të 18-in vit radhazi të festës më të madhe të birës në Shqipëri. Të kënaqur kanë mbetur pjesëmarrësit në të 5 natët e festës, ku i shoqëroi vetëm bira Korça. Shija më e re e birrës, Gold by Korça, u bë shumë shpejt preferenca më e dashur e tyre. Ne i pim shumë bira si shoqëri në fakt, po këto 5 ditë kemi ndruar, shumë e mirë. Ka një shije frutash, shumë e lezetshme. Të pëlqen? Korça është bira më e preferuar e imja dhe e gjithë qytetit. Është një nga birat më të mira në Shqipëri dhe në rajon. Jemi shumë të kënaqur me birën Korça. Ka dalë një birë e shkëlqyer. Me këtë do vazhdojmë gjithmonë të pimë nga kjo birë. Edhe nata finale vijoi me një atmosferë magjike në shtëpinë e birës Korça, pranë fabrikës ku prodhohet bira e parë shqiptare. Turistët e zgjedhin këtë vend për mikpritjen, peisazhin, ambientin familjar dhe komod, gatimet tradicionale, muzikën me serenata korçare, e mbi të gjitha për të provuar shijen e birrës Korça. Festa është fantastike, e vim çdo vit. Birra Korça është e jashtëzakonshme, që të mos birra e zezë, e preferim shumë. Ne kthehemi sërish në Korçë, vit për vit, punojnë gjithë vitin, po këtë kënaqësi nuk e gjejmë askund. Mrekullueshëm, mrekullueshëm sepse janë tradicionale. Këto na mungojnë neve. Birrën nuk kemi fjalë. Për këtë vit, sidomos për birrën, birra është shumë e mirë. Më pëlqen shumë, është ambient shumë i bukur, edhe kalon shumë bukur. Korça në këto 5 natë priti mira turist vendas dhe të huaj. Ashtu si kurse në të gjitha edicionet e kësaj feste, Korça ka treguar një shembul qytetarie dhe mikpritjeje.